Ta shumë gjatë saj të dieli, sigurisht kemi edhe një vend të rezervuar për prurje të reja në muzikë dhe për herë të parë jo vetëm një kafe prej shtëpisë, po në televizion edhe në paraqitje që kam e pas me kom të marr këtu dhe të lehtë, kemi kushtrim vale. Faleminderit që je këtu. Mirë se ju gjej, në programin tuaj shumë qikum, e vlerësoj shumë programin e juaj dhe jam shumë rahat që jam sot në programin një kafe prej shtëpisë, ku një herë ti përshëndes dëgjues dhe shikues e televizionit në sceni. Faleminderit shumë, thash që ka me të shku mbar, thash e tutje. Faleminderit shumë. Pak, pak, jashtë modestis këto, për të regona. Kjo i realizu një këngë të re, cila pikrisht sot në të dielën, është edhe premierë televizive për neve, por që do të publikohet edhe në kanalin e juaj në YouTube. Të flasim pak për shikuesit, t'ju tregojmë pak për juve dhe muziken, e ke trashë gem, këndon mate, me cilin zhanër kështu të flanë shpirti ma tepër? Në fakt, unë e aktivisht mirë me muzikë prej si fëmi, pas ta e kem trashë gem edhe prej nane dhe prej familjes, kështu. Më sarëj me seksione e kom kryu edhe shkollën e muzikës, shkollën e mesme të muzikës Prenk Jakov, pas taj kom vazhdu studimet në degën e solokëndimit, në Akademinë e Muzikës në Prishtinë, edhe aty edhe kom magjistru para shumë vitesh. Okej, dhe ke vendosë që sigurisht mirësht edhe më profesionalisht me muzika në kuptimin e incizimit të kongve në për studio, realizimin e videoklipeve dhe dim që gjitha këtu e kanë sigurisht edhe një kost edhe një angazhim që i kërkohet. Sa po mundesh me adalë? Kërë vullneti mirë blerona, njerë jo duhet me adalë. Në fakt, vështërësit janë, po duke pasë mesht mirë, natyrisht që kemë shoke dasha mirë edhe në vështecin, me gjithse investimet në muzikë kanë gëzha kosto të madhe, po pja dalim. Po tani kur përkthehet në përfitimin, që është halo më i madhë se sa investimi, po më duket që aty po janë rahat mas shumë të këngëtore. Aja është e bukra e krejt. Sigurisht. Kushtrim, tregon pak për pjesën e muzikës edhe këngëve që ke këndu deri tash, nëse hym në kanalin e YouTube-it, i shohim kushtrimin në kuptimin edhe të populloria, edhe të zhëndre tjera, e që besa sot do të flasim për këngën e re, cilën ke punu, e që është një zhëndre balad, edhe të mam një teme tashmë të dimrore, kështu që na kemi sjef pak me dëgju këto këngë ma melankolike. Faleminderit shumë, une, në fakt, une, si fëmi kom fillu edhe me muzikën populore, folklorike, në shëqërinë kulturore, artistike, alia jetin vitit e 90-ta. Masnej, shkolla e ka bot vetën, aty ku jemi shkollu, në Prenk Jakov jemi mësu, në fakt, edhe zhëndrin e muzikës letë, edhe populore, edhe zbavitëse, që besa dhe rock, në vitin 2000-2001 kom realizu një kong pop rock, e cila në atë kohën për duje vukon gëzha kong e dëgjume, alo më në menë, si të mime në atë kohën, po nuk e kom problem. Pop rock është interesanta. Nuk e kom problem, mundona ditët e sotit gjitha zhëndret mi prej kapak. E sho ma të kompletum këngëtarin apo këngëtarin kër i prek gjitha zhëndret, jo vetëm një lami. Por edhe duhet me të shku, se mundesh me pas dëshirë me interpretu gjitha, por ju gjithë kush mundet, se dalon pak edhe... Në tonë që muna dhe redikon me realizu mirë edhe muzikën e vjetër, edhe muzikën moderne, mundo me gërshetu sa ma mirë, pasi që atë mision e kena në muzikë. Dhe kështu planifikon që të vazhdohet edhe rruga më tutje në të ardhmen, që t'jesh tek tuk me zhondre edhe të stileve të tjera? Une jam asë i natyre që kam qef edhe kongën zbavitëse, edhe kongën populore me trajtu, ashtu që shoshtë, edhe kongën folklorike, edhe muzikën moderne, kam qef me trajtu tila ashtu që shënë. Okej, kënga që sot do të publikohet, më tha që është balad, të regon pak e keni së mati të punosh për të, me këpunove dhe sa e i knoqëm kështu si finalizem, apo të kam bedi që ka mangu që kure ke dëgju finalen, ke thonë mirë, ka dalë, po edhe kjo t'ishtë e bo. Në faktu në jemi po dujevës, jam lapion edhe e kom pas një bërqë. Si krej dujeja, që thonë. Si krej dujeja, e kom pas një bërqë blerona vendit e mja dediku një kong, mirë po falë miku tim, shuku tim, Besim Bunjakun, cilin e përshëndesim, kemi folë, a i ka qenë të obo kongën për krej shtetin Prishtinën,
kemi fol me ta dhe gjatë kohës kër u kam të i kryu kongën e vetë, e kemi pas si muhabet ka herë, dhe jemi shok prej para lufte, edhe me ta kemi fol edhe jemi rat dakord që me bo një kongë, edhe besoj që ja kemi dol, e falenderoj shumë, që ka bo një tekst shumë të mirë edhe një muzikë për këngën e Podujevë, se në fakt, kënga Podujevë Maj Bukri Vend, kështu titulohet, është konga e parë që i dedikohet Podujevës, ka pas ma herët kovera, po si konga realizume me emër Podujevë, është konga e parë e këti lojë. Sa me ndonë që ka arrit besimi me përkufizu komplet Podujevën apo Lapin në përgjithësi si zonë me ato vargje? Gjerona këta që shkrujnë tekst këta ka një magjit papame, menoj që e ka gërshëtu mirë tekstin, se Lapi Podujeva, edhe sikur se gjitha vishet në Kosovë, kanë shumë gërbeqarë. Kretë familjarë tonë janë e për gërbet, e tekstin e ka lidhë me mërgatën tonë, me gërbetin dhe qytetin e Podujevës, aty ku janë lindë dhe janë rritë generatat e ndryshme. Dhe unë si lokaliste që jam përgëzoj për këtë iniciative dhe këtë punë që keni bërë, se ta shikusit kanë me thonë qeve, që se Blerona është e Lapit, po thërë shto po. E kemi bërë një punë të mirë, edhe nuk du me metë askujtë bërë, që du me falenderu edhe kompozitorin, që e ka bërë aranjmanin e kongës, Fisnik Bajrami, një djali i ri, një kompozitor shumë i mirë, ai do të thotë e ka kry soundin, vokalin edhe aranjmanin e kongës. Okej, dhe sigurisht këto për pjesën e videoklipit nuk ka ku tjetër se xhirohet përpos në vend gjarjes, kështu tamam, edhe i kënaqur me pamjet që mujtët me edhe ju mori kohë kështu si proces? Në fakt, dy ditë jënë konë kohë kërë e kemi realizu videoklipin, herës parë, s'kemi kalu bashmir. Pse që ka ndodhe? Ka ndodhe që nuk është dashtë me ndodhe. Me janë vjedhur celulari edhe portofolje kartelat e bankës. Mas në e nuk ashtu një avdit pjesa dytë videoklipit. Në këty mas, i kemi regullu ato punë. I shonë, asë në pas shumë pare në kulit. Ka pas diçka. Ka pas diçka, po e bukra është e në këty venin. Pjesa e dytë kemi pas pak të lashe, në punën e dronit, pasi që s'kemi mujtë aty me vendosë aty ku duhet përshkak që ato lejet ishin përkatë. Po, janë leje speciale, po, sakt. Po, sakt. Për ndryshe, po mjë të besoj që janë shumë bukra, ku do të transmitohen qëtë edhe disa sekuenca në televizionin e ju në program. Asë ka një histori sot hidhur, por edhe që besoj ja ka vlejt në fond. Ja ka vlejt shumë. Edhe uroj që të kompenzohet ajdomi edhe i kësoj fatkecije që të pas ka ndodhë. Të pjesa interpretimit live, është e vetën prezent më shumë në për ahenjë familjore, apo në për mbromje përkët? Pa prok diko me ndo një barë të Podujevës? Unë jam i fokusu më Blerona vetëm në dasma, në ahenjët familjare. Aty ku o parja, thuj? Aty një vetën ma mirë, pse jo dhe parja, kur të bën një riu mundin, duhet me pasë riskën e vetë. Unë e kom profesion, e kom zanat. Apo pagu është mirë në për dasma? Paguet knatë shumë, paguet knatë shumë. Jemi komat mirë. Okej, që ata mos majnë pare shumë kuletë, a përshetoni ti marrë, din që e ku ndasë më rami, ke marrë pare të mesër më ndalin të mjithën. Mirë, ka punë në Lapë dhe në gjitha vise tjera në Kosovë, ka punë mjaftë për gjithë këngëtarë, se cilë e ka risku në vetë, jam i kënaqur edhe shumë i lumtur për këtë fakt. Dhe uroj që veç të kishë sa më shumë edhe simpatizante dhe familje cilat do të trasin ty aty. Por neve e dim që kemi edhe shumë zona, sidomos të muzikës populore, zona të cilat i përkasin skenës e muzikës prej vitesh edhe kanë dëshmu suksesin e tëre dhe dashurin që ka publiku nda i tëre. E nëse flasim tashmë me zona, e dim që edhe zona jonë ka shumë emra dhe zona të cilat e kanë bu një vend në skenë ke posti për para, po edhe tash e kendo një idol ose inspirem të pëlqen një favorit për i zonave të këngëtarve apo edhe këngëtareve të skenës shqiptare? Favorit kemi shumë, ne jemi rritë edhe qoftu i ngu këngëtarë tonë Lapjan, duke fillu nga Indjeri Ismet Bugjevsi Bali,
ka qenë një gitarist, Malic Musa, të dytë kam vdekë për të njëjtën ditë. Dhe më thonë, në njërën prej pjesëve të videoklipit, i kom gërshetu, i kom bledh disa foto të disa njerëzve që kanë kontribu në jetën artistike shqiptare. Në njërën foto është Vebi Kikaj, autor i libra për fëmi. Adem Demaci, për shembull, ka qenë maj vjetre, unë lapë ka sakrifiku një jetë për vendin, për lirin që e gëzojmë sot, Fadil Vokre që ka qenë prej Podujeve, ju mundu të gjitha këto mi gërshetu Batir Shehulli, një etnomuzikolog shumë, e disa të tjerë, edhe generatës të altëni, që kanë në dhonë shumë për këtë vend, po pa i përmenë si emra. Vetë pami atyne e të regon që ata ka një histori me vendin. Edhe ka lënë gjumë në histori në vendit tonë. Okej, më përturej shumë suksese, edhe një tash për përmbyllin bisedën duke e transmitu kongën edhe videoklipin tonë Matri, uroj që ka me u pëlqy prej njerëzve dhe me u shpagu gjithë mundi edhe puna që keni bo. Falim derit shumë, e vlerësoj shumë prej anës ju, ju jam me njës gjithë morën, programi tuaj një kafe prej shpis, ju uroj i gjatësi dhe televizionin, i përshëndes dhe të gjithë dëgjuthë e shikus të televizionit një seri. Qështu krejt po thua një amir njës, kur pithire e me ma bu na e njerë, kërkur s'po ma bu. E punë po t'kallëzaj një njerë që shë e bojë në amë po djevë. E di për këto tonë. Pak a i gore, se sigurisht televizionin njës të një e shpi e madhe dhe i hap derën gjithmonë atyre që kryojnë edhe bojnë punë të mira, kështu që gjithmonë e ke derën hapër. Falim derit shumë.